Shteti i parë që do thoni pas se të hapen kufijtë. Italia. Se Italia? Se kam njerëz atje, kam vllaj. Nuk e merr as? Jo. Në Itali. Sepse atje kam njerëz në zemër. Nga çfarë vendi në Itali? Në Bologna. Gjermani. Edhe pse po vjen dera. Inshallah mbaron Covidi. Në Itali. Te Kalamaj. Te Kalamaj. Në veri. Në veri, në veri. Në Trieste dhe në Ferrara. Luxemburgu. Ishte një nga planet e mia para karantinës dhe sigurisht që do jetë pas karantinës. Free Fire. Të shpia ju. Ja Shqipëria. Në shpia Shqipëria. S'kam nga i plan. Po ku të doni? Po njerë për njerë. Ti jemi mirë. Ti jemi mirë. Pasi që të apën kufit, ndoshta Roma. Roma? Po. Vienna. Oh, bravo. Itali. Se në Itali? Po, jem me djetë e italian. Qëfar vendi të shkosh? Firenze. Pushina, po? Me të shkoj të rrisat dita di këtë që unët e mi. Como? Como? Sì. Ah, che dici? Sono in fare me. Grecia ti com njerzit. Se. Se. Tu te vai mal de scos. Po do vai mal, ka njerz te mi, në Itali dhe atje. Në Itali po Grecia, po ti pa. Grecia pastaj dy ti është Italia.